Ka burr, vjen e më takon. Edhe më dil e më bjen shef. Unë nuk të përndjek ty. Ti vazhdo. Ti vazhdo edhe fillo. A kupton? Po dish edhe i gjanë se edhe çeshtjen e parë që më ka ardhë një mesazh kam për të hap edhe i herë. Kam për të hap kush e ka dërgu mesazhin e pari. Edhe shikon ti, o Mirush Pidhi, po të them për herë të fundit, ti se sa burr je, e shikon ai që ka dalë vllai jot me mu në kafe, e shikon ti se ça do me thënë mi bo plan dikuj në Amerikë. E shikon ti. Kaq ka mona çuna, mos më shkruani mo as meme as i gja, mos shkruani mo, këta janë përdhunues të fjalës shqipe, unë jam qytetar i lirë, flas shqip, drejtoj shqip, më ka zgjedh populli, nuk e kam ble popullin me lek, unë s'u kam ble ju me mjek mu, as me gifte. Këta gojorsat e këtyne pidhave që shkojnë t'ja marrë n'gojë mu nuk më ha kari. Këta janë grupe sindikata terroriste bashkë që hanë karin njëni tjetër. Unë nuk merrem mo nga dita sot ose çuna, as nuk ndërhyn policinë e shtetit, as nuk ndërhyn as njanit. Kështu që në qoftë se do me ngju kush armën që keni thënë e shet Mojsia, këta e ka dhënë FBI-ja, e ka dhënë FBI-ja, kush do me e provu, vije ta provoje në lagje teme, në punë teme, rreth ku jetoj unë, edhe është burr. Është burr. E i mbyll gjanat Mojsi Doda. Nuk e zgjat mo, se do një famë ju, m'ju zani emrin për m'ju ardhë atje. Ju që denonconi si pidha, burri nuk denoncon, mos mbane gja marrin karin, e thjesht më ka lënë një 90 ditë se 90 ditë zgjat gjyqi këto, bë dismiss ose të rrujnë karin, edhe kaq. Po ta rresh për fake raporte, si që rreni ju kurva, se këtu ka psikologa, ka prokurora, ka policë, më kanë pa edhe mu, të kanë pa edhe ty. Për çdo mesazh që e keni dërgu ju në për vene, keme dhënë përgjegjësi. Kaq di me thanë unë, kush ka bole vjen e më takon. E mbyllim këtë muhabet tani. Fot një kaj zemër ju ndëshi me mjek, ndjekni. Unë mo, me se ata nuk merrem, sepse ata në gjizojnë e vllai çdo gjë, e kanë bërë telefonin ma shumë se unë, ma shumë se familjen e vetë, tu më gjizu mu, edhe mu nuk ka pirë birë, nënë, që hec më kam, se e hap lumë, që më kërcënën mu. Normal, ju kërcënusit nga cmoni, e do e shikoni se sa ka më shku që këtë çështje. Ke desh me ma fut mu, ka thani plagë e vjetër, mos e ngacmo njerin me ekranin se ke pas zezën tane. Edhe kaq. Rroft Krishti, rroft Shqipnia, rroft Kisha Katolike, edhe rrofshin musliman dhe e ndershëm, edhe jau qifsha dek pedofilave, kërcënuesve, dhunuesve, edhe unë jam Mojsi Doda, jam me adresë, jo si që keni dal ju. Ti babale, më ke kërku falje, kam kërku falje. Si burr, se e pranoj edhe vetë, kam kërku, kam desh me e myll, si e më burr, më ka ardhë keq. A kupton? Nuk të kam thirrun policin ty me të heq telefonin, ty Fatmir Rëncisa. Ti s'më ke ra në qafë, në qoftë se do me të heq telefonin, mund ta heq sot deri mas ditën. Si dush, e zgjedh vetë ti, e rrim punë tane. Kush ma përmen kush emrin shtu? Shtu në për live për keq nga dita sotme, ja shifsha deri 90 brez të vdekun e të gjallë edhe ta provoje, është burr me burr. Kas. Kas. Edhe ju një moftë Allahu. Kas e qonë. Kas. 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 Unë s'di tjetër a qonë. Nuk du mu marrë me ju, shoku. Ju njëkni katë dëni. Unë nuk ka dalë një fotografi për pedofil prej 14 vitëve, kur një të ndjemë në Shtetet Bashkuara të Amerikës as i lloj krimi, dhe më erdhi keq se dola para gjyqtarit si legend për të pidha mashkuj, pavarësisht se ata e dinë çështjen time, unë kam edhe urdhër mbrojtje nga FBI-ja për 33 vjet, se ju nuk e dini ju kurva. Ju kujtoni si një të fol me ujkun e Zerrikut, edhe janë edhe ca gjëra tjera, tani kanë kalu në shkallë lartë, unë s'kam desht, ju një moftë Allahu, avokat. Po, let edhe kërcënimet nuk nimojnë. Kaq di me thënë, nuk ja kanë dalë dhe njerëz më të mëdhej se ju, se ju një pidha, jo ma ti. Ti s'ja del. Edhe një moftë Allahu. Kaq. Ere. Po, do më vrasish ti, do më vrasish ti, do më vrasi ai. Unë shiku i kam mesazhet e gjuna, i shkova, ai rritu rre në publik, shiku janë mesazhet e Semit, unë i shkova, ai nuk doli, mori Petrit Logun nga Afrika, sa pedhoc, a është pedhoc mashko, këtu e ka postu në adresën e vet, e kanë marrë edhe policia këtë tani, që jam të kërku Mojsi Dodën, i kam shkrujt unë, ja ta tregoj ku i kam shkrujt, i kam thënë ku je o pedh mashkull, që i të më kërku mu numri telefonit Semit, hajde më tako. Më ka thënë, how are you man? Thot nuk e di, thot se për çka të fol, thot se ban edhe ban edhe politik, të janë edhe spiuna. Shi që shkruan në privat numrin Semit. Jo, fiton ai me rrena, edhe ka që vllai unë i kam thënë dilo pjedh mashkull, dilo pjedh mashkull, e kërcënën, rren miletin, shiku i ashtu, e di edhe policia. Ti ke ardhë duke më përndjek mua dhe duke kërcënu njerëzit, unë s'kam kërcënu kanë, as kërcënoj njeri, unë të shkërdhej ty, edhe kush vjen e më bjen punë të mia, ja shit vdek nërkivol. O më le mu nërkivol. Dy gjana janë, o vritet Mojsia, ose ai tjetri që mba prit mu edhe mba plane mu, edhe ta shikosh ti se që do me thënë plane në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe që do me thënë këtu në Florida, se ka ngacmon ti, edhe që ke përmend ti karikature e pistoleta, këta ata i kanë pa, e të mash karin. Ti je spion pederast, me ty nuk merrem mo, je vari kars, je barbon, ju jeni pidha, ju jeni shkardhata, ju keni fut në burg Gucin, keni fut në burg tjetrin, keni fut në burg tana, ju kreti keni fut në burg o shok, këta të spionojnë në qona. Edhe me shku mi taku, nuk duhet mi shku mi taku, se ti shkon si burrë, o shok, e të marrë letrën në xhep edhe të fut mrena, të merr në qatë, edhe që është gjana që... Ndari kanë. E, po u qetësova një dy ditë, në e mot. A duke ma mirë e qona, më bani mirë e qka. E, nga duke ma mirë e qona, e. Nga duke ma mirë e shpirt kashëm, e, ta. Po jo, e, të motë, unë s'kam nej shok në burg, di. E, nga duke ma mirë e qona, e, të u qetësova më bani mirë, vari karin, edhe kaq e qona. Kaq, kaq, nuk i lejohet as me më shkrujt ma, as unë s'ju shkruj ma, as i gja, edhe zgjedhin ata. Burri qa burr nuk shkon në polici ti. Si ja motën. UÇK-ja, ti UÇK-ja jeme prej Kosove, që të UÇK që kam bu në dorë shtu, i hingsha në kocit babë s'tem varë, nuk kam me të pru pa shit në plon. Kaq. Nuk kam me të pru, ma e men. Ka se ka moj si dota, nuk rri. Ty UÇK-ja e dashur tu, s'kam qenë ushtar UÇK si këta rrencat që rrejnë njerëzit, edhe nuk kam me të turpru, pa gjujt në armë. Ma se gjuj armë edhe më vrasin njerëzit e shoku se kanë vra presidentin amerikan, ka kush me ma marrë gjakun, e kaq marre filmi. Tani edhe i thoj me mu, me mu gërvish, e ditë se ku është, e marre punë. Rregull, rregull, shani ju, ju shani, a kupton, ju shani sa dëni, ju një pedha, ju njekni pedofilat, drogagjit, pijanecët, unë s'kam hi në TikTok, as duke vjedh, as duke kurvnu, as duke shit karucin, as duke ul patriot, as duke ul herojt, as duke ul asigja, as duke bo kuj keq, as duke i bo kuj intriga, kam nimu familje këtu me lekun tem me djers, jo me lek kurvash e prostitutash, Nuk kam marrë unë femën shqiptare me e shu në Itali e me nxjerr prostitut, tet i ke në arkivat e shtetit moj si Doda i ka shu ke nana vet e ke baba i vet, ka shku ja u ka marrë këtyne pedofilave edhe ja ka shu nënës vet e babës vet, u jam njeri i ndershëm o çuna, thjesht janë tu më vu këta zhepnit edhe ça të bëj o vllai tani duhet mu përball, e fiton ti, fiton unë, gjun ti, gjuj unë, gjujmë të dy, e si dihet kush do vdesi. Kaq. Lyps, sa i përket puna lyps, tani do luj rë nga sot deri mëngjes nesër. Do luj nga 24 orë. Do luj për ditë, do luj çdo ditë, do luj çdo ditë, çdo minutë, çdo lojë që do të hap në sekond, vetëm lojë. Edhe kaq është shumë. Po pse për te populli mirë. Kush ju shkruan juve edhe ju kërcënon njeri këtu, ka green card në Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe dem shpërblim. Kaq di me ju thënë, ma dërgoj mesazh që je në TikTokun tem ti që të kërcënon dikush me adresën e vet origjinale, ke green card në Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe dem shpërblim. E pastaj fiton ti. E fitojmë të dy. Të dy. Të dy. Kush kërcënon këtu? Kërcënon me vdekje. Edhe kush bëhet grup fushatash, kush vjen këtu ka green card në Amerikë edhe dem shpërblim nga shteti amerikan. Pastaj fitojmë kush të fitojë. Fiton ti, o spion pederast. E s'ka sa cuna. Jo, me vjen shumë keq që ju kam mërzit që ditë dit, e quna, qa me ba? Ju kam mërzit o vllaj, unë jam djalë me shkollë, nuk jam djalë barbon, edhe unë quna nuk ja kam fut shokëve, s'ja kam fut miqve. Ta janë grupe fushatash që bojnë viktima, që shantazhojnë njerëzit, që ju turren njerëzve për famë. Unë s'kam harxhu pare me u bo i famshëm, unë jam bo nga populli shqiptar e çuna. Ai që është njeri i mirë nuk i ndjek, prostitutat të ndjekin gjithmonë sepse shofin interesin e vet. Njani thot ndryshi, tjetri ndryshi, a kupton? Tjetri thot qështu, tjetri qashtu, këtu më thysh ça dush vet. A mu nuk lejohet ma m'ja u zan nga dita e sotme. Edhe fiton ti. Fiton ti. Fiton Mojsia. Fitojmë të dy. Ku isha? Rëp s'ke veni, Atzia, dy ditë që të Simon. Dy ditë Simon. Shkruni Petrit Logun që sa live, ato të kërku Mojsia. Dy ditë që të Simon të bish. Leja Amerikën i në Shqipni. Unë, jam o bu, unë s'kam se ta lej Amerikën. Se Amerika është, është shteti jam, o bish, është kur më kërkojnë ju paraqitëm, edhe fiton tjerë. Amerika është veni jem, është gjaku jem, është djersa eme, është... Rëp, Amerika është veni jem, o vllaj. Amerika është flamuri jem, është flamuri i, i, i rinisë, është flamuri i t'ardhmes, është flamuri ku kam derdh gjak, është flamuri ku kam pagu taksët, është flamuri ku kam derdh djersë, është flamuri ku më kam bikam, është flamuri o shoku, a kupton? Edhe është flamuri këtu, është veni jem, kjo është vendlinja eme, kjo është toka eme, kjo është shtëpia eme, këto janë gjanat e mia. Unë s'kam nevojë ta lej Amerikën, e sharrejnë këta të ba video me jushash. Po nga një i pa besë, ka thënë nga Adem Jashari, nga një i pa besë, do ta majsh pushkën karikume. Pushkën karikume, pushkën karikume, pushkën karikume. Nga një pa besë, pushkën karikume, pushkën karikume, karikume. Tani, unë për një orë që unë do të rri pak me ju shtu, do shkrej t'i fusi bukë herë, se kam dy ditë pa honë, kam marrë një copë djathë me, me një dy copa kështu vari, kari, jam të marrë urë, do shkrej t'i fusi bukë, edhe, edhe që është orë, don't be online, who, me? Me every day, every day, every day, every day, çdo sekundë që kam, çdo sekundë, çdo minut, çdo minutë, çdo minut, më kam, çdo minut ku du vetë, where blond, ku je o patriot? Çdo minutë, çdo minutë që unë, kështu janë vu edhe, Nga pse të arrestun, kanë shku këta pidhat, kanë thënë që do me vra Mojsia. Mojsia s'do me vra si njeri. Mojsia do me mit në punë të vetë. Mojsia nuk do mi zhyt kërkuj. Po më erdhe ti ke unë, e lejon ligji amerikan me mrejt vetën. Mojsia nuk është terrorist, edhe këtu ka psikologa, ka spitalet kontrollojnë gjakun, energjit, ti kontrollojnë, nuk rrejnë këtu, këtu është ligj ndryshe. Ti kujton si je ma murra sa ku di gjë ku jeti në Kosovë të rre kalamajt. Edhe edhe kaq është shoku. E kaq. Edhe kaq. Që telefon e kanë marrë policia çuna që më ju bë? Ma morën që telefon. E i shofin këtarë. Unë nuk merrem me polica çuna. Këta kanë ba vetën. Këta të fusin edhe mren. Jo mu më futi rëp të mote mu më ka fut fjala eme, se unë bish jam rrotkarjer. Po së bane gja më po, shi sa i mirë jam bërë për ditit, u qetësova në anë e motër. Kam një të lexu që të vari kari. Në rëp, u qetësova quna. Rëp të shpisë jam, më bani mirë në anë e motër. Rëp, rëp më bani mirë quna. U rëp të shpisë u qetësova. Më ka pa ik bozgjeshja quna, vari karin, fiton tjerë. Ka pa ik bozgjeshja. Oh, kisha lasi. Fiton tjerë. E, fren djali, e, fren djali, e? Fiton tjerë, e?